Qo se do vazhoni këshu, atë e ne për sot nuk rimëm të salë. Ju vazhoni, bëni punën tuaj, ne prap nuk ikim nga parlamenti, këtu do na keni prap bashkë me qytetarët. Dhe kam qartë që antimitingun nuk e keni me ne, antimitingun e keni me kryetarin e ri të partisë tuaj, që nuk ua dha fjalën miting para një javë atje të sheshi. Edhe më keni gjetur mua tolerant, edhe vini këtu e shkelni rregullore. Kjo marrëdhënie e opozitës me parlamentin do të vazhdoj deri në kthimin e ligjshmërisë. E kthim në ligjshmëri për ta do të thotë zhbërje e shkarkimit të kryeinspektorës së ILDKP-s nga ana e majorancës, por edhe heqën dorë nga të gjitha vendimet që në syrin e opozitës cënojnë kushtetutën, ligjin dhe rregulloren e parlamentit. Pa kthimin e kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë në këtë vend parlament nuk mund të ketë. Ne mbledhemi sot pasi ju një javë më parë udhëhoqët parlamentin zoti kryetar në një votim të tipit nazist. E në qoftë se majoranca nuk bën kthesë në këto vendime, opozita e ka një plan, për të cilën ajo nuk dha detaj, por vetëm u mjaftua me një kërcënim të drejtë për drejtë. Do na detyroni, ja u them këtu, të shkojmë atje ku nuk kemi dashur. Absolutisht nuk kemi dashur. Mirë, e merë një thjesht, po e keni gabim, keni përgatitur kushtet për një destabilizim të atil që mendja juaj nuk e merë, ne nuk e dëshojnë. A e dini jo të zi, se këtë pushtet, a i sovran që po protestojnë aty, a i sovran që ishte me 20 shkurt, e bënë plur, bëdhe 5 minutash. Zoti kryetar, edhe njerë ju kërkoj të riquni. Por për kryetarin e parlamentit Ilir Meta, në krye të një institucionit të pavarur nuk mund të qëndroj një zyrtare që është emruar në shkelje të ligjit. Nuk mund të caktohet në kundërshtim me ligjin në krye të një institucionit të depolitizuar si ILDKP-ja. Por pavarësisht kësaj, opozita e ka përcaktuar rrugën e saj. Do të jetë për krah qytetarëve për çdo pakënaqësi që buron nga vendimet e majorancës. Ato 1 milion shuplakat që Rama i ka e qefti përmëndi, sot mund t'i këti provoj, që sot, që ofse do t'i provoj, le dali dhe t'i provoj, ne do t'i bashkohemi qytetarve, Rama që është trim dhe i fort, dhe të përbalet me ta.